E nonja qifsh, e nonja qifsh. Du me jam kallzu një video, se une kur po foli diçka po thuni pse po fol. Që që do me thonë humorist? Unë jam humorist, o vlo. Ju ma keni natë, o xheloza, o njerëz të pisht. Qërë, qërë, qërë humorista që po qenë. Po du me jam kallzu një, he. Po pi kallzon ti shti bashkës, amo drejt me më kallzu, a? Që sa s'ke qenë? Sa, dit, javë, muj, sa, sa? Vjet? Kur s'kam qenë bashkë? Oh! A është kjo e vërtet? E vërtet është, kur s'kam pas femën. Pas ke nevojë me të përqaf. A dhe të përqafi pa. Koj, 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 shumë. A pi kallzon ti shti bashkës, amo drejt me më kallzu, a? Që sa s'ke qenë? Gani mirë. E unë kur foli diçka, ju më paraqiti këtu të femna të kështu më qysh për fol. Qa karim këshyri kur s'do me folë, burr. Rrit në pak në unë një qitfa. Jeni pa pa shkollu, pa të shkret. Se kam mësu shpis t'ju, mos fol, mos fol, more, more, more. Që ka lonë kur me folë, shkret. E që jenë, kjo është humorist, o vlo, kjo fol njërë. Po shë familje, po. Koj, shumë. A pi kallzon ti shti bashkës, amo drejt me më kallzu, a? Që sa s'ke qenë? Gani mirë. Sa, dit, javë, muj, sa? Edhe më mëdhimi shumë të njerëz shqiptarë që jena shumë të shkelt në unë një shifra, mos fal, shuj, shuj! Qia në unë. Mos fal se more, mos fal se more, mos i këse dikuj se more, qia në unë. Ajde! Ja shifra dashninë e nënës, ha. Dashnia është që kur të buk. Kur se kryn atë punën, që jetë nëna, jetë nënt, edhe që ashtu s'bush me bo rahat, a mush me flajt me bark tënd, jo. Edhe a kur të rrok, që ashtu si një shkujnë. Pi, une. Valla veç sem që zë këshëm pi bashkë, këshëm shi nënë. Që na që sem që ato me pi bashkë një ashirët. Pas po ma banë mos, u jo në mo. Morë thonë pa një gorë për thëmë. Shyqyro zët. Gën që për thëmë, po du mi thonë diçka, për i me për thëmë diçka. Lumi ata që se peni, po kuku për ata që e peni. Po shkak se vetëm alkoholi, droga, po ta marrë ke ftyrën, ta merr moralin, ti merr krejt që të kish. Runju, runu se alkoholi është një sen shumë shumë i poshtër. E ti vëllai. Unë po të kallzoj se unë e shketi po të mërzia shumë të mëdha dhe me ta fikallet e shketi më kapi një depresion. Ka njerë thom, shyqyr që kom pi, se nashta isha dek, kom kish kap zemra. Po apel për të tonë, mos gaboni me provu. Ka do njerëz që janë shumë të ligë, nuk e përballojnë, unë për vete se përballoj shkreti. Unë si te pi, ja ka, ja, që ja non, kit, kit dreshni të vinë krye. Kit s'kam ja dhimtat e mia vinë krye. S'ma bon, as një gotë raki mu të shkretit s'ma bon. S'ma bon e ma hup kontrollën, se di as ma bon kon rakinë, as drogën, as që ja non. Njerëzit knaqen, o burr. Kush pen knaqen, se gjanë gjanë. As hiq. Unë e qia nënën si ato gratë e këqija jam. Si te shoshishën më qihet nëna pjavna. Pasha Allah. Edhe sonte mos ma qit nërmes, e di që shumë konë sonte. A me ble, a mos me ble. A me shku në shpi, a mos me shku në shpi. Shkove hongra i picë ika prej qyteti, veç mos me ble diçka. Pasha Allah. Më ka hup, vedin më ka hup. Oro alkoholi, mi ka bo të në të zezat. Do është të besem, do është të po pini, kush do një, tani për vete keni. Po apel për këtë shqiptar, për këtë motrat e mia, për këtë njerëzit e ri. Largon një drogës, largon një alkoholit, largon një njerëzve të poshtër. Dhe ata njerëzit po vjen keq që po them që e pin. Largon e për tyne. Pse ta ja shesherën. Ai drogjoshi e lyp drogjoshin. Rakioshi e lyp rakioshin. Që to të keni me dije që më thënë që kërasim avdyle. Se as droga, as rakia nuk pijet vetëm, po dikur bëhet njëri budall, smush dikur. Rrin veç të pi, të marr, të bo budllakina dhe një ditë nuk e ki larg. Një ditë vin familja ose vjen dikush e të sheh, të sheh. Dekën që atë ditën mirë, ose të vret dikush, ose të myt dikush. Qështu është alkoholi, që më ndodhi mua. Mos e kisha pi alkoholin, se më kishin ndodhë shumë të sene. Po alkoholi më boni. Më alkoholi, mërzia, depresioni, shtresa më boni. Mos rrini vetë njerëzit që kanë stres, që keni probleme, sot mund të rrini me dikon që është më i mençëm se ju. Unë po pi. Probleme. O vëlla, vëlla, më shoh Zotit një më mirë nuk është pa pe bë ç'a dush për vete ki. Nga këto femnat janë sikur bardaku. Të kish me di dhe tonë po ju them. Kur thehet bardaku, këfit i ki. Thehet bardaku. Dikush e merr naj copë, naj spirë, mënohet me e pa, pet është i thymë ai bardak. Edhe femnat janë qashtu. Femnat, s'pi bëjt femnat të këqija, se edhe na jemi dhe njerëz jemi të poshtër. Si respektojmë, si bojna shumë gabime. Kur të na bojna ato diçka neve, ta jo kuku. Unë për vete po foli. Mirë ka, nështë si Liza, si nështë edhe gruaja jeme edhe shumë do të tjera femna që femna don respekt, ka se një burrë, unë e bëj bëj nështë për lojë, bëj diçka, po respekti o gjithçka, femna nuk don, femnat që janë familjare, që janë të mira, femnat nuk dojnë pare, dojnë dashni, dojnë respekt, respekti o gjithçka në botë. Nga, për shkak se bleja krejt botën, kurse ti nuk ki respekt për një gruje, për një femne, harro ato. Se knaqe, respekti o gjithçka në jetë. Ka dhe shumë kësi vargrash, kësi budallicash, do me thonë që mashtrohen mas pareve dhe si interesant shumë. Po ka gra që nuk e përballojnë. Nuk e përballojnë, nuk e përballojnë fjalët që s'duhet mi thonë. Ose marrina me bo, me shku, me tradhtu, me poshtërsu, o shumë keq. Nga, për shkak, në shumica që keni shumë, ka shumë probleme. është dikush për në Frauenheim, dhe me thonë, ti mi po sa shqiptarët janë ato Frauenheim, dikush që më kallëzon dhem shtëpi atje. Foli edhe me shumë njerëz, ja, po edhe më thirrën, më kallëzojnë edhe. Kuku për neve, çfarë ditë e na orna. Na shqiptarët jemi shumë të poshtër, o vëlla. Na burrat jemi shumë të poshtër, pej meje krejt të hirem. Pse kur të bish vete me ti gruja me shku në hajm ose me ti këthmija ose me ti kaj kuku për ty që të ka qitë. Po duhet me koni fort, duhet njëri shumë shumë me më mëru që po bën. Po shkak se ti gruja, ti këthmija, ti fam familja, ti ki vllaznia, ki me met vetë qështu. Ja bën vete. Sot dush, dashtu e kam vllahun e fort, dashuri kam këtë vllazën e fort, pesë vllazën e kam. Dhe që njëri i smut, tjetë, këtë tjetë kështë është ma, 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 ma i zotë se shu që është. Po, pa marrë parasysh, çdo njëri shkon te gruaja vet. Unë më ka shina, unë me fikë vetën. Fika vetëm, vetëm me Zotin kom shifol. Për qa? Pse s'pota respekt është ndaj gruas tem, ndaj familjes tem. I këse s'du me lu. Edhe kjo është si respekti o gjithçka në jetë. Respekti o gjithçka në jetë. Ko që një njeri nuk e s'di me respektu një femër edhe me o shumë keq. O shumë keq hina edhe në gjëna, po hina në gjëna me njerëzi, me femna. Pse dikush dashurohet, dikush nështë kam për neve. Më je bëll të këqij jena, po i pëlqen diçka. Femnat janë qështu. I pëlqen. Unë shumë e femna që të mëllimi që nështë a edhe shumë herë them veti pse hina një punë, pse ja nisa me dikon, kurse a përdën s'ki jetë, më që ato mëllimet, shumë mëllimet analiza. Po do të merë fund me to. Do të merë fund, do të merë fund, për shkak se do të këshyri me rregullu jetën tem, po jo me met sakaqeve dhe po do të këshyri më rratu, më, më qetësu edhe më orë vete. Me kapi familje ditën e mirë. Kjo është, kjo është më e mira për mua, për juve nuk e di, vazhdoni jo. Vazhdoni, po po ju tregoj që një ditë keni unë apet shyqyr, mirë jam. Mundi me shku jo edhe ma keq. Qatë ditë që të bart me tik gruja, me shku gruja në hajm, ata me shku, me të mshef, ose me tik familja. Çfarë shqiptar jeti, ku ku për ty për familjet tona, që je që si tipi. Pse një mësu o burri në bo, na jemi si trent, jemi tekër. I poshtërsojnë gratë tona, i poshtërsojnë familjet tona. I mshelim gratë s'i lom kurrë me dal, veç shkojna mas kurvav, Qas një zezë zoti bojmë, pim raki, pim drogë, lyjna kockë, ça s'bojmë na pse na jem poshtër, a gratë i mshelëm si kutrat si qen, pse ai poshtri qëto ta bën. E kuku për ato, kuku për atë familje, që e bjen veten me i gruja, me shku gruja, me lajmu policia, me lajmu këtë me ardh me ta marrë. E mas me ditë ku e ki grun tonë dhe fëmijën tënë. S'ki ça bën këtu. Këtu ti çohu përpjetë sa dush, po këta të shijnë unë, ta gjujnë çelësin deti. Ditën e mirë, kjo është e vërteta. E mos u bëni ju, mos i kqyrni do njerëz që të flliqt, do njerëz që s'kan moral, s'kan fytyrë, janë të poshtër, o vëlla jem. Ku ku për neve që jena bo. Pse e ci janë domethënë gjysa ma shumë janë pa shkollë shkretit, janë rrugaça. Pasha robt e shpisë po. Pasha qit natë sondet po. Inat gjorë ju kup zemra. Po për ata, lumi ju që i keni familjet e juve, lumi ju që i keni robt e shpisë, respektoni njëri tjetrin se vetëm me respekt keni me shku përpara. Harroni tjetër sen. Harroni se një njeri që e mshel grun e vet, edhe e mshel fëmin e vet, e mshel familjen e vet, s'po them se edhe unë jam i poshtër. S'po them se s'jam gjo nashta ma i mirë, po ku, ku për neve që bojnë na. Na i mshelim gratë tona, i mshelim fëminët tonë, i rrehem gratë tona, ju thojmi kurva, raspia, qas që thojmi. E vet, i disëm, lahëm, marrëm paret edhe shkojmë i harxhitëm mas kurvav. Kjo është, kjo është, tash jam miku, gruaja jem ka shku në hajn njënëm, ka shku s'po më s'po bëj e gjoj, s'po më. Shko gjoj, shko. Se ka gjon një. Edhe po kujtoni që po kujtoni që keni Kosovë këtu, këtu të shinë unë në bob. Këtu në Zvicër, mos e kqyrni të sa budall ta çojnë hon. Edhe se shembull hiq, ta marr fëmin, ta marrin fëmin tash gjerman, ta rritin zvicrant ose francez ose dikush ja rrit. Pse ja ke bo veti? Që ky budalla para juve? Ça boni ky budalla ky i smuti? Ça i boni veti? Çfarë gruje? Që dritë Ballkanit i dhake? Aja ku ku ka njerëz për mu ça i bona veti? Që ça i bona veti shkreti? Që ça i bona zeza veti kopa me hojna me rrugaça me njerëzit rrugëve që janë bënën. Më lan pa, pa gru, më lan pa ftyrë, më lan rakiash, më rrehen, që se bënën shkretin. Këta janë, pse ja bona veti. Ja bona veti, u kopa me njerëz lapera, me rrugaça, me, me hojna, me burgaxhi, me njerëz që s'kan shpirt, s'kan zemër. Për ata duhet më ruaj. Runë në çdo njëri të runë. Besoni që ti vëlla ti çfarë më thotë. Çaj një të mirë. Çaj një këto do të poshtër jeni që shto jeni, këtë që si jeni, jeni këtë vetjoka jeni. Këtë jeni si kurva TikTokët, si lapera TikTokët jeni. Po mund e kam hangë karin dashtë me ditë për juve. Po kjo është e vërteta, kjo. Po një morët që po folin, nashta diçka keq, me nashta naj gru, se naj fëmijë mungon, po kjo është e vërteta. Run ju njerit flesht, run ju njerëzit poshtër, maca të larme, maca që kanë kanë një vit vit bardhë runo. Pse të pret, qën vjen të rejt, nesër vjen të shën spital. Të vret, nesër vjen të shtin dhej. Që si njerëz ka shqiptar, që si zemër zez kemi në nga të veti. Runi familjet të juve, runi motrat të juve, runi fëmijën e juve. Runi ju rrugaçav, ru, runi ju lapericav, runi ju. Pse me kënd të rrish është të bosh. Qyre mirë që po i them, pasha, pasha që natë sontit po. Rri me drogiash, tu ka qine, unë kemi bo drogiash. Rri me kurvar, kemi bo kurvar. Kurvar jetë kurvar, është i poshtër. Rri me kurv, kurva o kurv, nesh një tarak nuk i del. Kjo është e vërteta. Rri me rakiash, kemi bo rakiash. Loni, gjoni njerëzit e mirë, njerëzit familjar. Unë ka herë morën vjen, ku t'ja vdho dorën dikujt dikush. Unë vjen morë, pasha, pasha thëmin, unë vjen morë. Pse janë njerëzit mirë, janë njerëzit poq, ta knaqin shpirti, punojnë burrë, gru, familje të mirë. E pas me familje, ata s'rrinë është da me një, se na jem poshtër. Gjoni njerëzit e mirë me kanë përrini, me kanë përshishnoni, me kanë Pash kujna p'i jepni dorën. E dini që gjysa shqiptar vjen peveza. Ku me ditë ku i kam pas, i kam shoh me dora, sperma, u kom pufa, ku me ditë edhe ja dhom dorën. Rrina me kësi njerëzi. Jenë të plisht. Vjen të rrinë të shpia, ta këshyr grun me, me sy, me sy, ta këshyr motrën, ta këshyr fëmin, jenë qasi peveza shen. Qasi njerëzi të plisht. Runu kam pe qënë në shpi. Runu kujna pi thuni shok ja fsharrëft zoti syt. Runu me kam po dilni. Pse nesër jet pa familje, jet sakaqev. Jet si që ky budalla ashtu para juve. Sa s'vetes me bëjt mirë. Se mi pas posun e met, s'isha mirë as me TikTok, as kush është e kisha një familje të shnosh, i kisha të në të mirat, po si kom pos i shkreti met. I më kom budall të jetën. E zeza e vetit edhe familjes tem, e mira e njerëzve. E mira e hojnav, e rrugoçav, e laperav të rrugëve. O djem, u ja hungsha zemrën, runu se boni mi nxirr sytë e juv. Moni sytë e juv mi nxirr. Pasha dine i mon, vetë vete nuk e nje. Edhe mos kujto që i dhimesh. I dhimesh vetëm familjes tonë. Nonës, bobës, fëmijëve nashta, vllaznive, se s'kan qef, ata s'kan qef. Po tjerët, tjerët, të vrasin, nesër vinë të shtinë dhe. Qështu janë një të njerëzi. Shumë të poshtër janë, shumë të flliqt janë. Shumë pa besë janë. Për ata bënë besnika runu mirë, që po i them, runu mirë. Largoni alkoolit, largoni drogës, largoni seksit, largoni do sene që s'duhet mi bo. Se për shkak që jeni do të ri dhe s'pe dini do sene, bujtën që gjithçka më që dikur i bje pishman. Se mashtrohet njëri dhe ngoni mirë që po i them. Më ka pas thonë njoni, Po ju kallzoj drejt, kam pasur që të njoni dhe erdh këne, po ne gjithë më koni mas, e dini të tonë, kush më njeh dini në veri, më kom boba. Ju ma keni nati, si e dini, gjithë bos, gjithë komplete, i më kom se ma ka dhonë Allahi kush i fol. Edhe erdh njoni, mora me qu atje në atë veni, pe dini ju, pam, pam, jo, tha babush. Unë e tha kur një tem nuk e bëj aton. Se s'muj tha me shku me flajt e grujam. Edhe është e vërtet, se bën. Po me unë ku vjen orë do shë tjerë, me gjithë kam prit, apo na qërë ato, apo na qërë ato. Jo që ma ka një mu 300-200-300 euro. Po që ashtu janë, ka, ka shumë edhe burrat po që. Me që si njerëzit duhet me nejt, me që si njerëzit, me që si njerëzit të mirë, me që si njerëzit që kanë moral, kanë fytyrë. Edhe ti sot dush i poshtër me kon. Kur të pash njerin që ka moral edhe ka fytyrë, nuk lejon vetë ndërgjegja jote me bo gabime. Pse të pështon, të pështon, njeri i mirë të pështon, njeri që ka moral, që ka fytyrë, ka respekt, i tutët Zotit, ka familje të shnosh, kurrë mos e të të pejtina. Pe atij të flliqtit, pe atij të poshtit, atij tradhtarit, atij që s'ka familje, është vetjak. Dine mirë çto që po them. Ai që është vetjak, ai është shumë i poshtër. I pari une, se me pas kon burri mirë, s'isha kon vetjak une, isha pas një familje. Dhe më thonë është i poshtër dhe kena zanat, jo, kurvë kon qia, ma ka bo kështu, ma ka bo, jo, jo, ja ta ke ja ki bo veti, veti e kon kurve, korvare, raspilla, në të na. Se qysh ti jesh edhe botë. Ko që je ti i mirë, pej një gruje të mirë, i jep respekt grus tone, e përqafon grun tone. O vallaj, 100 karat, 100 tarokat e ti dalin, mos o tut. Ko që ti të ditën e, e shanë, o fëndën, të ditën shkon mas kurvav, veshesh, se nështë buk, që një më që thet. I thet grus vet një, thet po han buk shumë. Po han ti buk shumë e shkreta pa dal me muj, të s'del për shtëpia. Këta janë shqiptarët. E ta shoku. Ti gruja, ti këta marrin, këta ta ja çojnë, e çojnë aty ku vetë, s'ki ç'a bën. Ta shkoni në për komisione ta shihen. Merrni ka shishe raki, dilni dhe vajtoni, pini drog, qështu, kini qështu ku mirë shku tash jeta. Qështu se juve da qështu e lypëm, unë i pari. S'po hiç po ju, s'po, po, po juve. Po kjo që është e vërteta. Pse jena të poshtër, jena të flliqt, jena pa shkollë, jena pa kindergarten, ka po mas hojnav, mas rrugoçav, mas njerëzit të flliqt, mas laperav. Haramit kur ditën tonë s'e sheh. Senet e këqija harroj, kur ditën tonë s'e sheh. E për ata duhet më ru njeri dhe me kam përrin. Pasha Allahi edhe me kam përrin kujna dhe pjethu, kujna për jap dorën, kujna bën që është në tavolinë me to. Pse kjo është, kjo është që unë e kam provoj. Pse më të isha kap me njerëzit të mirë, mos të isha kap me lapera, mos të isha kap me njerëzit të isha ardhur në këtë ditë. Sot depresion, stres, pare sot dushkën, ta shifsha pare, nëse më thët një, më thët ke boja ke shirën. Po ja shifsha pare, që më vinë unë smuva i shkreti. Që mi bo me këtu pare të shkreta, dhe i mi mora, më ka prish truni. Pesheni vetë, herë kaj, herë keshi, herë, ka hup vetë, dia s'po dia s'vetë që më bëj. Shirri shti TikTokut, shirri rakis, shirri problemeve, shirri shto. E ti, që po më këshyrë, ti majmon, ti, ti, ti majmon që jetë më këshyrë. Që nuk ruhësh, kur gjysëm ka gjetë mu që ako me të gjetë ty. Pasha Allah që ma ka falë shpirtin. Kjo është e vërteta. Shumë se do të thush që do të shkruaj ç'a dush. Veç po ta shpjegoj ç'a dëgjon shpirti jem. Po vazhdo ti. Nuk ka problem unë, jo. Jo shumica keshni edhe e posh bëni, unë jam, unë jam humorist. Unë bëj qëtu hajgare, po, po edhe kallzoj senet e vërteta, që mu më kanë ndodhë shkretit. Që mu më kanë ndodhë shkretit. Edhe amanet mos i besoni njerit tuj. Amanet, kune, do në dine mirë, kujna për jetu shok. Këshyr për qatë ka shokaj. Këshyr për qatë thirrej. Pse ti se din hiq qa të bojnë njerëzit. Janë të poshtër, janë të flliqt. Mos i besoni kërkuj hiq, veç vete. As qësoj dorës tonë mos i beso. Edhe plesi kom do që ka thonë, dora për dorë mos e boft me ftjoq. Kjo është. Këshyre, këshyre ku t'jeni mas ngushti provoni do njerëzit që jam merr menja. Kemi po që e bojnë, që që ju kthejnë, pse janë të poshtër. Ti gjithë që jam merr menja që, po runë se që ata, bash që ata që e keni besimin ma të madh. Kof që ta dini mshefsi, ose i ke kallzu diçka, ose nesër, me bo me ta diçka me vogla, ko me ta nxon kryt. E me thënë se po ta shina, më qështu të vetëm kjo, ta nxon kryt. Poshtërson, të marrën, o vloja, moj mutre. U jep qarrëf zoti syton njerëzit e smut. Këshuni i mirë që po bëni. Mos i hani forët. Mos besoni të li farë, të li farë njerë, të li farë rrugaqit, të li farë laperit, të li farë lapericës. Se ju dikush më ja dhon dorën, në dy e tri e një kafe me ta qiti, i thu vlla. Edhe unë jam qashtu. Besojna shumë. Po njerëzit blejnë, blejnë e qashtu të marrin për budall që kur ti jesh i mirë. Po shumica që janë unë ish krejtë të botën atë mirë dhe mas të marrin për budall. Kjo është e vërteta. Pse njeri i drejt me kon kur ditën tonë s'pe bashë. Po do ke me kon njeri i shtrem, njeri i poshtër i flliqt për më bo dikush. Kur që e ki zemrën e mirë, je i mirë, kur ditën tonë s'pe bashë. Pse jena turnu një, një me lloj hojnash, me lloj laperash, me lloj rrugoçav, që dreqin e kanë kry. Pasha dine i mo nuk keni rem, dreqin kry e kanë. Gjithë natën s'flejnë, veç menojnë që me ta bona i marrina i bëtllakin. Unë s'muj me bo ashtu. Unë jam tjetër njeri. Pasha Allahin, Allah për jo baby, runë se vetë vetës me njëfshe. Doshit besoni, dosh mos besoni. Po për i tregoj, për juve trive, për juve femna të mira që keni kere, keni pasunia, ka qu Allahi të nëhëj mu të reme. Hish një rakis, hish një drogës, hish një shoqev, shoqev të këqija, diskot e do sene që pi bëni. S'du me ju paraqku. Se në tash s'muna me thonë se edhe vetë jam shku mas gjermankave, mas polakave, mas piçkat, në se nashta bllakinat ma të noja një të kum bo. Po pasha dine i mos, kimi apo hajrin. Një dit, kimi ra pishmën që po bëni. Është diçka me pos një jetë lumtur, një jetë, një familje, një burr të mirë, një burr që punon, jo një burr hajn, një burr laper, një burr rrugash. Edhe mos u ankoni ju bili gratë që burrat ju punojnë, ja blejnë tëna të mirat e mutram se pasha Allah, ju se dini qa qa bojnë do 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 burra. Qita burrat që ju punojnë, ju gjallnojnë, ju bin pasunit e shpia, kapni lanjave dhe komt edhe pëthnja kom burrit tënë. U ta hungsha zemër burre, maj mirë je. Pse ai nuk ka burr bëllshim se ky tjetri burr. Pse shkon i shkreti punon tënë ditën i, i lodhet shpina të shkretit. Vjen te shpia i mezi han ni kafshat buk. Mos i këshyni këta laperat, këta hojnat, këta njerëzit e flliqt. Që s'di ditë kush puna marr, që ka thonë, as mu s'm ka thonë, kush puna marr. Po shalloje. E për ata burrat që punojnë, kanë shumë vleft. Kanë shumë, shumë vleft kanë. Jenë ma të mirë në botë. Nëse keni si ju po mashtroni prej shumë do grave nashta që i shkojnë ose pa e nuk ka kurgjë. Ato, ki që ta filma që i bojnë e kishem blejnë, e kishem banë, e kom maru e i pëshushan më në to. Qa të vynë e njeri, njeri i poshtër, njeri i flliq s'vynë. Të keni me dije, mos u mashtroni bre, mos u mashtroni se pasunia nuk o kogjo. Osht lumturia me pos, lumturi me pos, knaqësi me pos. Me prit hasret kur vjen burri jot ose gruaja jote. Jo që janë unë blejti këne edhe me gjithë mytni vetë me vete. Që janë unë, në hajmë ka i gruaja njoni. Ti ko vlo, ti qa me bo tash të ka i gruaja ty në hajmë. Qa me bo? Ti Ti se je budall, je i smut pa i smut se une. Kjo është e vërteta. Ajde! E kom një problem, kom porosit një tavolinë dhe një karrikë, s'po di mi montu, po shakit familje. Inshallah vjen dikush me monton, kjo është e vërteta që s'pjo rraj, që është që janë. Që në paketin, tash këpu ato, do të rregulloj veç për loja do të ungj tash. E kom kanal të dyja, po s'di mi montu. Do të vjen dikush që jam i mirë, se inshallah vjen unë i monton, po shakit familje nuk di. Kështu e çfarë burr jam. A ka ma budall se njeri mos me ditë një tavolinë një karrik me montu. Ju nuk besoni, po pasha zotin nuk di. Shia nënë. Se më ka thonë kush puna marrë mu. E budall, shia nënë. Unë po di. Unë po di. O, pritë Eliza, pritë, unë po di. Pritë Elisa. Unë po di na, ti po di na. Unë po di. Unë po di. Unë po di. Unë po di. Ti din, o bo. Unë po di, unë po di. Hajde Lisa, hajde edhe në fund bosh problem. Apo vjen më të shpjetë jam. Hajde më tani. Ti, po. A dini më më kallëzu pa higor, po të ma të shif dy herë nënës di me montu, pasha qa kam gjallë dekë nuk di me montu i shkreti. Po ju s'besoni, po nuk di. E kam një tavolinë dhe një karrike. Po, une. Pasha rëpt e shpis nuk di, pasha qa kam gjallë dekën. Po vjen marre, po ju s'besoni, po pasha koroni nuk di me montu. E qia në unë, një karrikë është, që që karrikë është që? Një karrikë për më për mund, që që karrika, edhe është një tavolinë. Nuk di me montu, pasi kom qelë, qëtu për qëtu me lo. Nuk di, nuk di, pasha rëpt e shpis nuk di, rëpt shpis për bëj be nuk di. Dofshit besoni, dofshit mos besoni. Kush din shkruni qëtu, hajde kejt bashkë. Shpërdone pak qit live, kush din mi montu qëtu. A bo vaki që karrika është Karrika është e kapta tu të qysh di unë mos e dije. Du me qelë, karrike veç të këshyrë qysh është. Po që familje nuk di me montu, familje për bebe. Se di është karrika me përmoka, qysh o ke qinë unë. Veç të qelë të këshyrë. Shumë një shpak. Kjo për që më që të ka. Që shirë kjo. Qia në është ka. Hejnë. Leve se nuk është. Pas ka të lakon të ka. Qia në është. Së të ka lakon burë, të kanë copa të mrena. S'më isë më jetë, si pasha familja. S'pe prej kuj së vjen të kush nisë dhe jim më tëmë. Një shpje shty shty të bën çfarë me to. Se po ta shino. S'di vlo, s'di. Kjo është e vërteta që s'di. Pisho do par paketash mbrëmë të këgën. Kështu s'po prej kuj. Dhe mos ma shëroj, se s'po më lumë. Po shë këto, po të më lumë. I që jem të të kiamet, shmi për rrugë tavolinat. Këtë live të ka. Mësa. Arsimi vlo jem të ka live. Shuj, qa o ka qetë. Pse ma mirë është. Që ua live. S'po ma pranon. S'din as me pranu i ngrati. Po pranoj, po ma mshelu, burë. është e rëptë. Se as din as me qelë. S'ma pranon live. Po për se të shuj live se. E preka dikën tjetër. Po, përshëndetje e së baba. E përshëndetje nga zemra. Ku e o king djal? A je mira që fshiha, si Mirë, mirë, shëndet, si je i mirë. Familje vetë, apo lodhesh? Mirë ka dhe zotit ti? Vallaj mirë, rahat shësh. Qysh po kalan? Mirë, A je mirë, mirë? tash kështu vallaj vit poshtë, është hajt. Ti të këshiri kush o të ko. Ai Lola që po lëna. Vallaj mirë, që të kena ple do sene që të s'pëdimi mëntue. Po lipi të një në muë. Jo, bre. Vallaj Zot, për Zoti. zotin im, jemi larg se më gjithë qefi isha ardhë, kisha një mundje. Vallaj, për zotin. Jo mëse që po më shkujnë plot, i kom këtu këgja të shok veç aty pak. Edhe pak. Du me montu vet, me shkak me publikun tem, du me montu vet. Çka është ashtu, a bërë me ditë, çka është, çka ke ble? Po është një karrik kështu që ju, që që po ta kallzoj. Okej. Karrik që unë gjithë edhe një tavolinë. Ah, pa, pa, veti, veti, sharkë, ka. Edhe tash duhet me gjetë dikon kush më mëson me montue. Hajde! Hajde, bro, se i në ka dole më staninu, bro. Robert, më stanin të falënderoj ka zemra. E të zoti, edhe inshallah je mirë gjithmonë, inshallah ky vit është i marr, edhe të uroj shëndet e lumturi, edhe inshallah don zoti ai vëllai yti, i zoti një mën edhe në dorë të zotit inshallah. Inshallah, respekt për ty, ty. Shumë respekt të uroj zoti, ja. Falënderoj ka zemra një natë të lumtur. të Natën e mirë, faleminderit, ciao. A din ti kush më më kallzu qysh montohen qëto sene, për thirrë vëllon tem, po s'po ma pranon live, s'di çka ko. S'po din. Të ma të telefon të këshyrë. Qa është të bo që i vëllon? A dini më më kallzu që është duhet me montu qëto sene? A ka ti kuna i mjeshtë që të që të të në dije? Nëse i tru, keni pushu në i trua. O vllai s'po di më pranu. Më pjesë që i lofin e s'po di më pranu. Qërë? S'po di më pranu shumë në shtatë që tësh. S'po din. Pe më fshelaj, vend me pranu, ai pe më fshel lojën. Dhe së është një shusari. S'po di më pranu. S'po di më pranu. S'po di më pranu. O shtrejt për shumë për shumë, po s'po di më pranu. Tash po ma qëtë live fiq. Aha. S'po din, s'di me pranu. Shnosh. E i se s'du me lu, nuk du me lu, o vlla. O vlla jam, nuk du me lu. O vëllai nuk du me lu. Si me po. Ju ha? A dini kush me montu qito? O djemi më ronë kris për i gorbi, thëmë, qysh me montu piti chips, di që e Oba, ku, ku son, senet pas kërë, më. Janë me prek qito hiq. Qito me prekun e hiq. Shije në. Qito me prekun e hiq. Pelo hiq se s'më preku. Pse vjen nesër e, e monton të kush. Mish për shtu që të pjelo dhe ditë e mirë. Tash mos është veç e kapt. Ku kom lonë digitron s'po më e gjoj, digitron s'po më e gjoj. Po s'Badiova s'po s'po pranon. S'po bojnë pianisti, po s'po di me pranu. Po më po pranon lojën. S'po të shoh më ku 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 je? A filma po po ti, a? Ho prite arsi maganica prite. Ani vloja, mani. Apo drejt? Mirë, mirë, të kë mashallah po pishe çaj të kë çaj. Bravo vllai, mani. Mirë. Që të të paketa i kom blis, po di me i dis, po si e mjeshtër për karrika me i dis. I ndris paketat, i ndris këtë gojnë më s'ki. A je i Çfarë fortë? A? A je i fortë? që? Pardon. Pardon, mirë. A me, a me, a me, shikun ti ku ka? Që e dhim po? Unë jam me Albin Kurtin. Hajde ti me, u shikun me Albin Kurtin kush po fiton pro. S'ka rritë kush është. Ka jeni me shikun shkoni të asimi, që jeni me Albin Kurtin të boba. Preke ty me qato, preke! Hajde, po, hajde. Hajde. Hajde të këshyrim se cili ma i fort. Cili jeni me Albin Kurti rrini të baba. Baba të baba. Të u që kuja shkërin atom. Respekt për të tomë. Hajde! Hajde të këshyrim cili, cili jemi ma i fort. Mirë vëllai, rënë që është dole dhe shtash push dhe pjetë veç sa ktheva shpe. Hajde. Që të po, që ko treja. Sa e kohë që në ratë. A jema mira. Las, bo kështu, Abelin. S'ta shtirë privat, dole pe live-in, go vllon tonë, Arsim, të lutëm. Del shumë e live-it thirrë që tash. Sa e kohë. Për që me dojë pilofi? Jo, është po po privat, po privat, po du me të vetë diçka. Po du me të vetë diçka. Si, si më boku në kurqë? Tani dhe rregull tash. Është tash vetin çka. Qa ko ti, që më bën, që më kallzon? Po që jam të punu që të kallzova, kom blija dy paketa që të s'pëdimi më tupe prezikon, kur gjish. Ratë që tash. Ka dalë dhe vllajam se më mërzit nuk bën o vllajam, duhet me shku për pora vllajam se ka keq e ma keq. Aqë se me emër Zotit do të qush kom se shpejti mojnë men që po them. Që kobra po do me të thonë diçka prit. Më do që ke kobra, po s'po di që me shti. Respekt për kobrën, se lëm bëni të më bëni. S'ko se ai. E gjë normal është. Emocionet e njerit janë këto. Po po shkruj diçka. Se s'di qysh me të shti ashtu. Ah, e gjeta. Ha, gjështë është. Ej! E vlla Hajde jem. si na bo tre vllaznia bashkë. Bravo. Bravo, tre vllaznia. Shak. Ku me tarsimi? Tash vjen. U deshtu në me dalë ka arsimi aty se ty, ty, vlla jem mo. S'di, s'di me pranu. Unë ma, ma shumë e du arsimin se ty, vlla jem. Ty mo. Ah, po ma bëni të laver ju dy bashkë. Unë u deshtu me dalë ka arsimi. Ani, ani, ju dy po ma bëni të laver poshtë. Ah, që së gole. Ku po qa bën, ku po e mirë. Qysh të ka vlla jem, a e mirë arsim? Është mirë, ha, është të kella. Që valla dhe unë unola kështu thash ta hodë buk kështu, pak, ja prishi. Mani vlla, mani, ha, bok, bok, mirë. Ha, po, Ti, a je mirë? Mirë, je mirë. Bano i fort më stani vlla jem, qështu re, më stani vlla Jo, jem. pres. Ka, Jam të më gjithë valla, vishi. po, vlla jem. Ha, ha. Po, po, që ti pa një dy paketa që të për dije. Qysh? Çka me bu? Do karrika me pagu, me pa, do, me i nis do karrika ashtu. Një karrikë ka me tavolis për di me i nis. A, ti edhe unë jemi për asisere, s'dim sen. Arsimi është mjeshtër më duke, po s'po të me na kallzue. Arsimi është ma, ma shkolla van, na dyja s'kemi kry shkolla, s'kur gjë na. Kjo i denë. Ka po në vësët. Vallaj sot kum punu arsim, edhe që sot të shtëpia kesh pak, qështu. Mirë. Ani, vlla, shi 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 djoli ata vllazni krejt. Krejt mirë janë, krejt mirë janë. Mirë shyqyr. Ani vlla, shi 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 shi. Ka ka ti a është ftohtë atje? A ka ro borë? Shumë ftohtë është. Ja. E mirë, vlla vjen. Që shka, shka porosit arasim silet kinezve? Kinez. E arsimi na mujti dëve, Ah, Dulzer. A dole që o bone, që o bone, sa mum të këtu ka. Jo, dole. Ose mum qiti, nuk e di që ndodhë. Dole. Inshallah të to vëllojnë. Vëllai jem është shumë i prekt, e dini të tonë është me tre kancera. Është shumë keq. Normal që shpresat janë zero. Mërzitet ka pak. Po inshallah Zot mos e provov Zoti jo veç asnjë me këtë smuj. Nuk është që e ka veç vëllai jam, këna shumë shqiptarë që kanë këtë smuj. Edhe vujnë shumë shqiptarë të shkret. Qarë pej Zoti mirë se artë. Nuk bën njeri mo është dhimt shumë, po është. Nuk orë për dorës njerit, Allahi ta ka qu kush në fol, edhe për ata që nuk bën njeri shumë me, me më mërzit për sene kota. S'ki që bën, ai mërzitet ka pak. Se çdo kush është shumë shtirë, unë se di këta mjekët e jashtit janë shumë pa pametën, menim jam. Po jo dini të tonë që jetën jashtë, s'po folim për Kosovë, po për jashtë, këto të kallëzojnë këta ato senet e veta që ki. Edhe i kanë thonë që për shkak që s'është mirë, e normal mërzitet ka pak që me bo. S'ki që bën. Me konë që mundet njeri minimu, jem gjendja kësha falë një në mëshnia, një në zemër, atë që ka pas. Dhe me thonë që veç Allah e ka punën dorë, kërkush tjetër. Me dish Zoti, kofshin falë, quhet në komë. Po s'dishti Allah i kofshin falë. Një ditë nuk do të është në mesën tonë. E për ata kush që dëni, veç dua me bo për vëllaun tem ata njerëzit e mirë që jeni shtu e falënderoj nga zemra dhe ju rujt Zoti të tonëve. Veç duhet një qikë të Allahit me pështet. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta se për ndryshe s'kemi që me bo. Inshallah Allahi nimon. Inshallah Allahi jo veç këti po tonëve këtë smutve që janë shqiptar. Ona në botës, motra, vllazën të mi, kush është smut, inshallah Allahi ju nimon të tove. Edhe ju falënderoj të tonëve ata që po bani dua për vëllaun tem Arsimin, ju rujt Zoti të tonëve familjarisht, Allahi e dhashtë që është një mirë e Zotit juve dhe familjeve të juve. Edhe Allahi mos ju provoft mas një sen të keq, as një shqiptar temin, as një vëlla temin. Se këtu janë smuja që vinë, s'kemi që me bo. Se dini të tonë që vëllaja më është shumë shumë smut pa e kapit. Po shkak se edhe më shknitja ka hongër krepsi, se ka në më shkni edhe ka në kry. Por më shknija për është mirë. Apo dhe mundet njëri, po shka po në kry që i ka që ata janë shumë të rëndësishëm. Edhe ju kanë që për dione me ujë, se ujë, se di që janë ato vërsenësh, po nuk është mirë edhe përse të mërsit. E shyqyr Allah ka njëherë Pisheni që s'bën njeri me mërzit, se ka keq e ma keq. Kjo është diçka që se din kush po s'bën njeri me mërzit për kur qeq. Do me falënderu Zotit që kemi shnetën edhe kemi të sene që jemi mirë. Pa. S'piti koment. U dole. Ajde! Peshqeme vetë, që që ka marrë edhe ujë, Kosovën ka e nëmë. Rahat po bo shqiptarët juaj. Ju falënderoj se më sheri live-in. Ju përqafoj të tonëve, do të shiri do të hi më vonë. Kur të kismet, po një herë për herë po dalë. Tonë për të tonë. Allah ju rujtë të tonëve. I love you, i madh i vogël, kështu që të. Hajde, kalofsh një njerë, po dal. Allah i rujtë të tonëve. Allah mos ju provof me asnjë send keq. Allah ja shtoftë dashnin njëri tjetrit, për ata kështu se qaq jetë e shkurt që sot për nesër jena. Sot je nesër si. Na shkomi, dhnohem edhe lëndojmë njëri tjetër shumë edhe e poshtërsojmë njëri tjetër shumë. Se po këtyre që kena marrë në një milion vjetë, s'pedina që nesër do të na ndodhë diçka që se presëm veç. Që tash je, nesër sa bas je. Edhe na shkojmi për pak sen i dhnohem me njëri tjetër. Ose ku të shohim dikon keq, ven minimu shkojnë janë gjithë. Po. Qa ti të në kish 5 muj? Ajde tani, ka po jemi hi gas pak. Titanic është po, po shkak se ik bre qik se s'po du me lu amanit këft. Ik se s'du me lu. Po shkak se pi bojna do sene që jena shnet e kemi shnetën. Edhe po bojmi shumë shumë, nashta po idhnohem njoni me tjetrin pa kurgjë hiq, s'po harrojnë që kena me dek. Ka e në. Ju dua shumë se dola. I love you, qësë.